javë kandidatët presidencial Donald Trump dhe Joe Biden do të vazhdojnë të udhtojnë në mbar vendin për të bindur amerikanët se i meritojnë votat e tyre. Të dy do të takohen ball për ball te njëjtën në Nashville të shtetit Tennessee për një debat 90 minutësh. Temat të bëra publike nga Komisioni Jopartiak për debatet presidenciale përfshin problemet racore në Amerikë, ndryshimin e klimës dhe luftën kundër COVID-19, sëmundje shkaktuar nga koronavirusi. Kryetaria e dhomës përfaqësuesve Nancy Pelosi, demokrate nga Kalifornia, i ka dhënë kohë shtëpi së bardhë deri të martën në mbrëmje për të miratuar një paketë ndihmash ekonomike që mund të arrijë nga 1.8 deri në 2 trilion dollar për të ndihmuar ekonominë amerikane të goditur nga koronavirusi. Por për ndihmat ekzistojnë mosmarrveshje lidhur me sasinë e fondeve që duhet t'u jepen qeverive shtetërore dhe lokale. Ne duam të arrim një marrveshje dhe për këtë arsye duam të ulemi në negociata. Duhet ta miratojmë tani që ndihmat jetë gati para zgjedhjeve. Ne duam të arrim marrveshje sa më shpejt që të mundur. Sipas një profesori në Universitetin e Floridës që ndjek pjesëmarrjen në votime, më shumë se 27 milion njerëz kanë votuar tashmë në mbar Shtetet e Bashkuara, rreth 6 herë më shumë se sa numri atyre që kishin votuar deri në të njëjtën periudhë në vitin 2016. Deri tani, zonat demokrate kanë parë një pjesëmarrje më të lartë se ato republikane. Ndërsa sondazhet tregojnë se presidenti Trump është pas zotit Biden, në disa shtete kryesore përcaktuese për garën, disa republikan po distancohen nga presidenti ose kanë shprehur shqetësim se zoti Biden mund të fitojë. Por Rona McDaniel, kryetare e Komitetit Kombëtar Republikan, thotë se republikanët do të votojnë për presidentin në ditën e zgjedhjeve. Ne po shohim këtë energji të madhe dhe rezultate vërtet të mira për presidentin. Kjo është garë dhe çdo republikan që nuk e kupton se gara me presidentin do t'i ndihmojë ata, do të dëmtonte veten në planin afatgjat. Në përpjekjet e fundit para ditës së zgjedhjeve, kandidatët do të punojnë për të ngritur entuziazmin me shpresën që mbështetësit e tyre do të dalin për të votuar.